Ama jo, ç'a bënë? Unë vetë kam parë kam drejtë të bëj, tani do filloj me ty. Ja, për shembë, që se për të gjejtë të dyja. Fare e sinqert, lufta e Julit për antibullizmin në të shpi. Po të vi robi me një ide të qartë për të shtup në shpia të gjibullizot, jo i rrit kopa, e të shmonton atë. Se kjo arme ide të qartë. Të lutëm vlajnë e disë për ndrosë. Nuk e katë vërtet. Kush? Julit me Egi. E ka mëse e ka të vajza o Juli. E ka, por nuk e ka të ka vojtër me fëmine vërë. E shef që se det nuk shkëndër. Sepse, o vla, u vjën me një det qartë për të gjëmë, për një rrijon kokë, për një rrijon të krevatë, gjithë ditë. Ja, po, është që është e karakteri pas taj. Ti pësullbus, ti ka të sëllbus, të slëshon. Ajo s'ka përra së të gjithë. Përse e glanë gjenë hapsirën dhe Romeo, tu duket, ai pak për ngrosë të ta. Duket pak një mbështetur tek eksperienca personale që s'du me avu dyshim fare. Por që Robi kur thotë i këtë gjotë da zhjetë, ka marrë vetëm për këtë punë, ka marrë vetëm për këtë punë. E pas më fërët edhe kopë së puka. Po, o Jul, është edhe çështje se si... Atëherë dhe të tjetër, nuk gjenë apsirë të kajo, nuk qeka dhe ashtë bulizu se atjetër. Nuk gjenë apsirë, Allah. Për gabim. Për gjenë gabim. Pse? Se është aqë keqë, që ndë njëherë... Nuk e thashë, atëherë nuk gjenë ti apsirë të kajo, ajo është. Ajo është që kemë atë mund? Po kjo është qështja jote se si për qasë është ti problemi. Ndoshtë ajo se sheme syte tua, se nuk e ka mënyrën të ndemë. Kupton qatë do të të... Po ka mënyrën e vetë. Bravo. Po mirë, ta bëjnë të vyrshë pytin atër? Qatë duash, ma? A ka rritur deta mi ta minimizoj këtë gjëmë? A ose ta vërë në duke më shumë se që kemi vënë ne gjatë gjithë kohës? Atër nuk e ka luftën vërtet. E kemi vënë ne më shumë duke, kjo, ajo shumë, unë, po unë, nuk e qenë se janë tip vetë shumë, nuk e, po shumë, e kam vënë duke gjënë atjera. Po, ja kanë vënë, bajgjë. Ja, vënë në duke, po nuk e ndalojmë do të cipse, a i presonë që është ashtu në ndryshonë. Nuk ndryshonë atë moshë, ajo vazhdo në do jetë ashtu. Gjë kanë vënë një mëndë, po kush ja ka vënë më shumë duke, ju, apo ajo? Ne, patjetër. Patjetër, ajo ka ardhur me këtë kaos. Në momentin e shtatë. Po, kjo gjithmonë më shumë. Çfarë po them? Pra, sepse jo me gjithë jam kështu, vetëm me disa persona. Nuk është vërtet. Pra Roz, më kupton çfarë po them? Pra njëri që vjen për një kaos saktum, po e di, e superon punën që ti bën ti në drejtim. Se ti e ke bërë, ti e thonë, ti e bubi zuzë, ti e shuja ke thonë. E ke thonë dhe kështu, e ke thonë dhe në pra, e ke thonë dhe gjithë. Pra e ke... Plas, nuk e ndryshon përni. E ke lëqitur shumë si situatë. Nërkoj, ti se ke pasë, ti se ke skjarë me për këtë punë. Për me bëkte, ty ka dar rrugës. Ajo ka arë për këtë punë. Dhe du të subroj ty. Këte jam të thonë? Që që nuk e shofë të vërtetë, pas i qertë. Do atë... Po basë, në vërë... Duhet të uaj qire... Unë them që është e pas i qertë. Ka gjithë një mënyrë për me... Për më futë në Big Brother. Për më futë në Big Brother. Ja, ja, se shofë shumë. Shofë të më. Mama... Këndë mund të apyësë, më pësënë. Ja kam thonë.